Familja e njohur Beqiri ka përjetuar një nga gëzimet më të mëdha, duke u mbledhur në një festë të paharrueshme. Motra e këngëtarit Florian Beqiri, Florentina, i ka dhënë fund beqarisë në një ceremoni magjike të mbushur me emocione dhe dashuri. Siç i ka hije një familjeje artistësh, dita më e bukur e Florentinës nuk mund të kalonte pa muzikë dhe momente të paharrueshme nga vetë njerëzit e saj më të shtrenjtë. Gjatë dasmës, Floriani ka marrë mikrofonin për të kënduar posaçërisht për motrën e tij, duke krijuar një atmosferë fantastike. Por ai nuk ka qenë i vetëm në këtë performancë speciale. Bashkë me të ka kënduar edhe babai i tij, këngëtari i njohur Ismet Beqiri, si dhe vëllezërit e tjerë. Të gjithë së bashku, babë e bijë, i kanë dhuruar Florentinës dhe të ftuarve një kujtim që do të mbetet gjatë në kujtesë. Pamjet e këtij gëzimi familjar ku shihet Floriani duke performuar mes të ftuarve janë shpërndarë me shpejtësi në rrjetet sociale, duke marrë mijëra urime dhe pëlqime nga fansat e shumtë.